Sherri i fort me si kryeministrit Sali Berisha dhe mbështetësve të kreu të komanduar të Partisë Demokratike Enkeled Alibiej brenda PD-s, sa vjen dhe thellohet edhe më shumë. Sinjalet e qarta i treguan zhvillimet e fundit në Selin Blu, një grup i madh deputetësh të Partisë Demokratike u mblodhën para dy ditësh në një nga hotelet e Tiranës. Mësohet se në takim ishin 34 deputet që njihen si mbështetës të ish-kryetarit Lulzim Basha. Nga burimet të gazetës Sot bëhet me dije se Berisha nuk i lejon këta deputet që të afrohen në godinën e Partisë Demokratike. Ky i fundit është shfaqur shumë arrogant me çdo demokrat që mendon ndryshe nga ai, sa i ka detyruar edhe deputetët e PD-s të mblidhen nëpër lokale dhe jo në Selin Blu ashtu siç duhet të ndodhte. Ndryshe, kryefoltoristi shfaqet në publik si politikani që është aty për të bashkuar të gjithë demokratët, por në prapasken fshihen të tjera situata. Fytyrën e vërtet të Berishës e shohin vetëm ata që i dalin kundër. Sot ka mësuar gjithashtu se Berisha ka arritur deri në kërcënime të deputetëve. Klima e tensionuar në PD ka vënë në lëvizje Berishën që përmes presionit, dhunës dhe shantazhit të uzurpojë dhe të mbajë me forcë të gjithë godinën e Partisë Demokratike pa folur ende gjykata e apelit. Berisha i alarmuar prej dorëheqjes së Lulzim Bashës si kryetari Partisë Demokratike dhe kalimin e Selis Blu në duart e foltores përmes një vendimi të pa precedent. Partia më e madhe e opozitës ka hyrë në një rrugë shumë të vështirë. Alibeja i ka apeluar vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri. Sot që flasim, të gjithë sytet demokratëve janë te gjykata e apelit, teksa burime pranë PD-s i than gazetës se më e favorizuar është pala e udhëhequr nga deputeti Alibejaj. Mirë po, në kushtet kur këta zëra po shtohen nga dita në ditë, ish kryeministri Berisha është vënë në alarm, ndërkohë që mësohet se është i vendosur të mbajë me dhunë shqupin pas humbjes në gjykat. Madje burimet të sigurta thonë se segmentet të foltores jo vetëm që kanë shantazhuar gjyqtarë që kanë në dorë statutin e PD-s, por u kanë dërguar dhe mesazhe kërcënuese deputetëve mbështetës të Bashës dhe Alibejaj, duke ju kërkuar që të mos afrohen më në godinën e Partisë Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.